Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Pas vetëm 5 muajsh në detyrë dorëheqet gjyqtari i gjykatës kushtetuese në Maqedoninë e Veriut, Goçi Naumovski. Ai dorëzoi dorëheqjen në kuvend. Naumovski u zgjodh gjyqtari i gjykatës kushtetuese në shkurt të këtij viti me propozim të kuvendit. Para zgjedhjes në gjykatën kushtetuese, ai ishte këshilltari i kryeministrit dhe vëllai i zëvendës kryeministrit për çështjet europiane. Ai u propozua për gjyqtari i gjykatës kushtetuese nga shumica në pushtet. Zëvendës kryeministrit dhe ministri i transportit dhe i lidhjeve i Maqedonisë së Veriut, Aleksandar Nikolovski, vijon përgatitjet për ndërtimin e rrugës së shpejtë në korridorin e 10. Sipas tij, gjatë muajit gusht do të mbahen prezantime publike të studimeve të realizuara. Pas kësaj faze vijon përgatitja e kontratave për financim dhe për realizimin e projektit, si dhe prezantimi i kushteve të financimit para kuvendit. Ai konfirmoi se afati për fillimin e punimeve mbetet fundi këtij viti. Në fillim të gushtit do të organizohen prezantime publike, të paktën 4 në Shkup, Veles, Demir Kapi dhe Gjevgjeli, ku banorët lokal do të mund të njihen me përmbajtjen e dokumenteve. Gjithçka po zhvillohet sipas planit, deklaroi zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Antonio Nikolovski. Ambasadori i Irlandës në Maqedoninë e Veriut, Brendan Ward, angazhohet për bashkëpunim në integrimin e vendeve të rajonit të Bashkimit Evropian. Gjatë paraqitjes të prioriteteve të presidencës së Bashkimit Evropian, ai tha se do të angazhohen për një integrim sa më të shpejtë të vendeve të rajonit të Union, ndërsa për Maqedoninë përmendi shkurt se e mbështesin fuqimisht. Ne do të punojmë drejt përfundimit të negociatave të antarësimit në Malin e Zi dhe do të përpiqemi të arrijmë parim thelbësor në negociatat me Shqipërinë, Ukrainën dhe Moldavinë. Sigurisht ne e mbështesim fuqimisht dhe Maqedoninë e Veriut dhe antarësimin e saj në Bashkimin Evropian dhe do të punojmë së bashku me partnerët e Union dhe me autoritetet këtu në Shkup për të parë se çfarë parimi mund të arrihet në këtë drejtim, tha Brendan Ward, ambasadori i Irlandës në Shkup. Rajoni. Ministri i Punëve të Brendshme Xhelar Zveçla deklaroi se pret më shumë nga Shqipëria pas deklarimeve mbi spastrimin etnik të Kosovës nga ministria serbe Snežana Paunović. Në intervistë televizive ai tha se Shqipëria është vend i armë i shqiptarëve dhe duke qenë se edhe vetë në kushtetutën e Shqipërisë është detyrim mbrojtja e shqiptarëve dhe interesave të tyre, unë pres më shumë. Do thotë që unë pres një reagim faktik, aktiv ndaj këtyre kërcënimeve për shkak se këto nuk janë deklarata, këto janë edhe kërcënime të cilat bazohen në të kaluarën, siç e thash, shumë të dhimbshme tonën dhe në sjelljen e Serbisë, tha Zveçla në një intervistë televizive. Ministri i Administratës Shtetërore dhe Veçverisjes Lokale të Serbisë, Snežana Paunović, i kërkon falje qeverisë, kryeministrit dhe presidentit Vučić pas deklaratave të saj për miratimin e spastrimit etnik të Kosovës. Ajo pretendon se deklarata e saj është nxjerrje jashtë kontekstit. Kjo është historia ime, jo një deklaratë politike. Është e pakëndshme që më duhet të shpjegoj se kjo nuk është politika e presidentit apo e qeverisë, tha ajo në një intervistë për Informer TV. Të mërkurën presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u distancua nga retorika e ministres administratës shtetërore dhe veçverisjes lokale, duke cilësuar si të pakujdesshme dhe të papërgjegjshme. Gjatë një prononcimi për gazetarët në Kiev të Ukrainës, kreu i shtetit serb deklaroi se qëndrimi i ministres nuk përfaqëson politikën zyrtare të tij dhe as të qeverisë së Serbisë. Ndërkaq, Kosova ka shpallur person non grata pas kësaj deklarate për shkak të retorikës së saj ndaj shqiptarëve të Kosovës. Aktivistja serbe për të drejtat e njerëzit, Natasha Kandić, reagoi ndaj deklaratave të ministres serbe Snežana Paunović, duke theksuar se ajo e di mirë se çfarë ka ndodhur në Pej gjatë luftës. Kandić rikujtoi se Paunovići është e lindur në Pej dhe se është në dieni se më 27 mars të vitit 1999, policia serbe dëboi pothuajse të gjithë popullsinë shqiptare nga qyteti. Sipas saj, qytetarët u detyruan të largoheshin në kolona në këmbë drejt Malit të Zi, ndërsa të tjerë u deportuan me autobus në Shqipëri. Situata e sigurisë në Kosovë dhe zhvillimet në rajon ishin në thelb të takimit ndërmjet komandantit të misionit të KFOR-it General Major Uzgan Ulutash dhe sekretarit përgjithshëm të OSBE-s Feridun Siniroglu. Sipas njoftimit, në fokus të takimit ishin dhe prioritetet aktuale të misionit, si dhe rëndësia e bashkëpunimit vazhdueshëm me organizata dhe partnerët ndërkombëtar për ruajtjen e stabilitetit. Gjithashtu nënvizua se misioni vazhdon koordinimin e ngushtë me policinë e Kosovës dhe ULEX-in në përputhje me përgjegjësitë përkatëse në fushën e sigurisë. Kryetari i partisë së dytë më të madhe në Kosovë, Lumir Abdixhiku, pranon nisjen e procedurave për largimin e tij nga drejtimi i partisë. Përmes një mesazhi publik në rrjetet sociale, Abdixhiku deklaroi se LDK është të futur në një proces të ri të përballjes së brendshme politike, pasi në selinë e partisë janë dorëzuar 148 nënshkrime të pa verifikuara për thirrjen e një kuvendi të jashtëzakonshëm ku kërkohet edhe shkarkimi i tij. Nuk mund të fshej as shqetësimin tim për atë që kjo nis mund të shkaktoj LDK-s. Në historinë tonë 37 vjeçare nuk ka pasur në praktikë të tillë shkarkimin e kryetarit vetëm pak muaj para zgjedhjeve të rregullta partijake,
e vetëm pak muaj pas konfirmimit partijak. Nuk e kuptojnë ngutin, as kohën, edhe më pak zellin për të rrezikuar LDK-n. Citjet e jashtme do të venitën shpejt, do të mbesim sërish ne, vetëm ne. Kjo shtëpi nuk definohet nga ata që e projektuan shurin e saj, e që në çdo çarje minimale projektojnë për çarje maksimale. Abdi Xhiku njoftoi autorizimin e sekretarit përgjithshëm të LDK-s që të nisë menjëherë procedurat për organizimin e kuvendit të jashtëzakonshëm. Pas certifikimit të plotë të nënshkrimeve sipas tij do të caktohet pavonesë data dhe vendi i mbajtjes së kuvendit ku delegatët do të kenë mundësinë të shprehin qëndrimin e tyre përmes votës. Kryeministri i Ndërtyrë Albin Kurti tha se Kosova po shqyrton mundësinë për të furnizuar me gaz të lëngëzuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes bashkëpunimit me Shqipërinë. Këto komente Kurti bëri gjatë ceremonisë së vendosjes së gurthemelit për ndërtimin e parkut solar me kapacitet prej 105 megavatësh në Rahovec. Dhe po shqyrtoj mundësinë për të përdorur gazin e lëngëzuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes bashkëpunimit me Shqipërinë në termocentralin e Vlorës. Për të rritjes së prodhimit vendor, ky projekt ka domethënie të veçantë edhe për raportin tonë me Mërgatën. Kompania udhëheqëse e konsorciumit Orlati Group është e zhvilluar në Zvicër, ku ka fituar përvojë, kapital dhe standarde pune, të cilat tani po i sjell në Kosovë me investim afatgjat. Reagimi vjen pas tireve të vazhdueshme si nga ambasada amerikane ashtu dhe nga Dhoma Amerikane Ekonomike në Kosovë që vendit i bashkohet përdorimit të gazit të lëngshëm LNG. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Drejtori i përgjithshëm për zgjerim në Komisionin Evropian, Gert Jan Kopman, para Parlamentit Evropian deklaroi se deri në qershor zbatimi i pritshëm reformave në kuadër të planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor është rreth 80% për Shqipërinë dhe Malinezi, 50% për Maqedoninë e Veriut dhe 35% për Serbinë. Ai shtoi se Maqedonia e Veriut gjatë muajve të fundit e ka përshpejtuar ndjeshëm angazhimin dhe ka thelluar atë ndaj tani pritet që niveli i zbatimit të kalojë 50% duke ngushtuar me shpejtësi diferencën. Sipas tij Kosova mbetet shumë prapa për shkak të bllokimeve të brendshme politike që kanë penguar miratimin e legjislacionit të rëndësishëm. Brenda vitit 2028 do të përmbyllen plotësisht të gjitha dosjet në proces legalizimi në Shqipëri. Premtimi vjen nga drejtoresha e kadastrës Lorena Goxhibelli. Në seancën dëgjimore në Komisionin për Auditimin e Sektorit Publik, Goxhibelli deklaroi se në procesin e nisur zyrtarisht në vitin 2006, duke referuar raportit vjetor të kadastrës, janë dhe rreth 130.000 vetë deklarime ende në proces. Sfidë gjithashtu për kadastrën është përditësimi i hartave kadastrale, pasi rezulton se 80% e vendit ka probleme. Sa i takon regjistrimit fillestar të pronës, edhe ky proces duhet të mbyllet brenda vitit 2028. Për herë të parë në Shqipëri pritet të rregullohet me ligj dhe administrimi i kriptomonedhave të sekuestruara apo konfiskuara. Vitin e kaluar vlera e pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara vetëm nga SPAK në kripto ishte 45.4 milion euro, por në mungesë të portofoleve digjitale ju kërkuan ndihmë autoriteteve italiane. Sipas draftit të depozituar në kuvent, Agjencia e Administrimit të Pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara do të përfshihet në administrim kategorisht të reja të pasurive për të përshpejtuar procedurat deri në shitjen e tyre. Mbrojtja e pastrimit etnik të Kosovës nga Ministria e Pushtetit Vendor e Serbisë shkaktoi debate në kuvendin e Shqipërisë. Deputeti i Lëvizjes Bashk, Redi Muçi, kërkoi që kryeministri Edi Rama të mbajë një qendrim publik duke cilësuar pastrimin etnik si krim ndaj njerëzimit dhe duke akuzuar qeverinë se ka heshtur përballë deklaratave të tilla. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste tha se reagimi i qeverisë shqiptare është bërë përmes Ministrisë së Jashtme dhe akuzoi deputetin e Lëvizjes Bashk për përdorimin e çështjes kombëtare për kapital politik. Ky që merret me gjithë ta armiq të popullit, si ka mundësi që nuk mban qendrim për një deklaratë të ministres serbe për pastrimin etnik të shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive tan pra. Ndoshta sepse së bashku me mikun e tij, me Aleksandr Vučićin, i ka zënë i njëjti hall. Fakti që rinia e të dyja popujve i përçmon ata si lidera të vendit. Ky akt i dënueshëm është dënuar edhe nga autoritetet politike përfaqësuese me të cilët ne komunikojmë, Komisionin Evropian në të gjitha nivelet, qoftë në nivelin e komisioneres Marta Kos, por edhe në të gjitha nivelet e tjera, dhe Shqipëria po reagon bashkë me aleatët e vet dhe prandaj është turp që të vish dhe të bësh politikë. Bota. Bashkimi Evropian dhe Ukraina nënshkruan marrëveshje për të rritur së bashku prodhimin e dronëve. Marrëveshja u njoftua të mërkurën nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky në Kiev. Nisma synon të kombinojë bazën industriale të Bashkimit Evropian me ekspertizën kryesore botërore të Ukrainës të fituar
gjatë më shumë se 4 viteve të luftimeve kundër trupave ruse. Dronët kanë qenë thelbësor në ndihmën e Kievit për të kapërcyer disavantazhin e fuqisë punëtore dhe për të nisur sulme me rrezet të gjatë veprimi kundër rafinerive ruse të naftës, duke shkaktuar një krizë karburanti. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski shkarkon Mikhail Fedorovin nga posti i ministrit të brendshëm. Vendimi vjen në kuadër të riorganizimit të kabinetit qeveritar, në të cilin u largua dhe kryeministria e Ukrainës, Yulia Syridenko. Fedorov, një burokrat i ri dhe i njohur për aftësitë e tij në teknologji, udhëheqi përpjekje për transformimin digjital në administratën shtetërore dhe ka promovuar inovacionin në përdorimin e dronëve si një armë e rëndësishme në luftë. Në 6 muaj, në ndrejtimin e tij, Ukraina shënoi përmirësime në pozicionin e saj në fushë betejë, duke goditur vazhdimisht rafineritë ruse të naftës dhe duke shkaktuar mungesa të karburanteve në Rusi. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.